Pas 15 vitesh në zënësve të shkollës filore për parimit të fshati Qegran, ju jepe sërish mundësia për zhvilluar ndeshje futboli dhe për të vijuar procesin edukativo arsimor në lëndën edukatës fizike në salën e re të sportit të shkollës së tyre. Kjo mundësi vjen falë mbështetjes financiare të komunës së Gostivarit, e cila nga buxheti i saj ka ndarë 10.000 euro për riparimin e salës së sportit në shkollën e Qegranit. Për promovuar punimet dhe lëshimin e salës në përdorim, përpos nxënësve, mësimdhënësve, prindërve dhe banorëve të shumë të Qegranit, i planishëm ishte dhe kroi i komunës së Gostivarit Nevzat Bejta me bashkëpunëtorët. Ai ka rikonfirmuar mbështetjen dhe angazhimin e tij për vijimin e investimeve në të gjitha shkollat e Gostivarit, me qëllim që çdo fëmijë nxënës të ketë kushtet e duhura për shkollim, pavarësisht shkollës dhe vendit ku shkollohet. Ne jemi duke bërë investime në gjitha shkollat në nivelin komunal, në përgjitha vendbanimet. Ajo është projekti jonë që na t'ju krijojmë kushtet sa më të mira fëmijëve tonë, edhe t'ju bëjmë kushtet edhe fëmijëve të cilët jetojnë në përfshatra të jenë kushtet e njëjta si fëmijët të cilët e ndjekin mësimin në shkollat të cilët janë në qytet. Ashtu siç i kemi premtuar banorëve të Qegranit, ashtu siç i kemi premtuar drejtorit të shkollës, mësimdhënësve, nxënësve dhe prindëve, na kemi rregulluar sallën dhe komuna e Gostivarit ka ndajtur mjete financiare afër 10.000 euro, por unë si kryetar komune duhet shpreh faleminderimin tim drejtorit të shkollës, mësimdhënësve edhe gjithëve kompanive nga vendbanimi i Qegranit, të cilët kanë ndajtur mjete financiare dhe kanë financuar në shkollën përparimi. Mjetet financiare ata i kanë ndajtur për t'u krijuar bashkë me komunën fëmijëve të tyre kushte më të mira për mësim. Ndërsa drejtori i shkollës fillore përparimi të fshatit Qegran, Lulzim Zeqiri, tha se për postë rinovimit të salës së sportit, e cila më parë ngjante një deponie, janë bërë edhe një sër investimesh. Në këtë drejtim, ai ka falëndruar dhe shumë kompani private të vendit, të cilat janë bërë krah komunës së Gostivarit në drejtim të investimeve për objekte të sigurta shkollore. Ky objekt që tani e shqyton ju, 15 vite ka qenë si depo në mbeturina, pra 15 vite ka qenë pa dyer dhe pa gjama. E ishte në fazën e shkatrimit, fal investimit të kryetarit të komunës së Gostivarit, zotrin Nevzat Bejta, ky objekt është në këtë gjendje që shqyoni ju tani. Tu nuk mbaron vetëm me këtë investim. Gjatë kësaj periudhe, nga komuna e Gostivarit, është investuar edhe në instalimin komplet të rjetit të ujësielësit të shkollës qendrore dhe në shkollën periferike. Po ashtu janë renovuar dhe janë lirë gjitha hapësirat e shkollës edhe qendrore edhe periferike edhe në fshatit Korit. Janë pajis klasët me banka dhe me karike. Gjithashtu vlen të përmendet edhe donatorët të cilët kanë kontribuar në përmirësimin e kushteve në shkollën tonë. Vizitën e tij në Qegran, kryetari i komunës së Gostivarit Nevzat Bejta e përmbylli me vizitën në shoqërinë kulturore artistike Aji Hasani nga Qegrani, për të cilët shpreu falënderimet më sinqerta për promovimin kulturor të Gostivarit dhe epologut në vend dhe jashtë atij.